A din sa letë është me thonë, shko me në kohë atje te, atje, e, mas shtiri është me menagju. Aq ma shumë është me menagju kur në struktur ki akuza edhe publike tash për keqpërdorime. Këtena qohet fjalët pushk e dorsa ndaj kundërshtarëve politik ta ap, tjetri që në akuzon ai far që së nuk bëhas deputet thot, adem, po don me zor mi bo 51, që s'është e vërtet, po nejse ka drejt edhe ai të gaboj se jemi demokraci. Knena e amortizon zoti Abdixhiku ashpërsin edhe rëndësin tregusin kryesor, a ka as ka demokracia, a o fals, a s'është fals demokracia edhe procedura mrena. Shumë leto me lyp përgjegjësi të organet, duhet lypët përgjegjësi të organeve, po ja që Abdi kërkush nuk e ka prit për Lumir Abdixhikut me thonë, ja, mos shkoni, mos gaboni me shku të organet. Jo, jo, s'tha. Cili lider? Po cili lider? Jo, nuk tha mos shkoni. Po cili lider e thot? Po demokratika u më thon, a guxon dikush Vetëvendosje gash me akuzu shokun që ja ka vjedhur votat? A ka guxu Batusha me akuzu Mimoza jo, jo, ka patur akuza të tilla. Jo, direkte ju. Herën e kaluar, Liri Loshi ka pasur. Jo, jo, në ai ka dal. Ai ka dal. Ka dal se ka thënë që ja kanë vjedh votat. Po, kësaj herë jo. Mrena veç nuk ka se u rrit leadershipi i Albinit. Supozim me fol aty kë. Kjo është supozim që aty ti fol për demokracinë tonë zoti Gashi. Jo për demokracinë e tjerëve. E me i thonë një lideri politik i ngrohtë, edhe ai mundet me të gjujt ty me thonë ti je më i ngrohtë se unë. Më fal. Ne të gjuhet, po tani kemi denoncime publike aty. Po jo dhe jo, se atin për të me përshkon pa lidhje. Demokracinë tonë aty të ty, se Vetëvendosja ke jemja e LDK-ja Halilit. Jo, s'është Halilit, as njona. Po çashtu the, po hajt. Jo, jo, nuk tha. Jo, jo, nuk tha. Po, as tha. Zoti Gashi nuk thash. Është shumë e rëndësishme me trajtu denoncimet publike, Driton Selmanas, Hykmetja po, Bake Përziti, në këtë logjikën Arben Gashit, edhe ashpërsisë potenciale që muj me paramendu që vish karikat janë konë mongu sot në atë lidhen pesorshe. Sepse ka shkelje edhe ka është evidente, është logjike, është procedurale dhe është sistematike manipulimi votave. Bila që guxojnë me fol. Gjithë ka pas klane. Gjithë ka pas fraksione. Ku ta kryu në Halil, janë njëstin daç. Jo, debati. Ate, Kushtrimi s'po ku debati s'na i kanë ndalu. Nuk është debat kjo. Po se tjerat i kanë ndalu. Kjo, po, po, kjo nuk është mas pakti po hajt. Po. Dinojnë se na i kanë ndalu Albini. Ama me debatin jo. Jo, po, Albini se ka nalë, ka nalë Dinarin sërë se ishte duke folë për denoncimet publike, zotëria. Po, dhe krejt të denoncime publike nuk bëhen nga figura irrelevante atje një deputete që ka bo Lutfi Haziri pahiri deputete, e tash ajo mu qu. Këto janë figura të rëndësishme, figura dominante, figura si shefi i grupit parlamentar, si antar të kryesisë, si kryetar dege. Mos, pa çka që mos flas për atë deputetën që dul që ai zotnia ja ka bo rrush e kumlla atje vota gjatë nga da, gjatë të dy vendvotime. Që po flet me përkuzje ka? Vesh 15 Po një parti politike. Se po kam qef, mu ka tek që qështu. Edhe Është për me është shumë e... E di që o zërë. Jo, s'është do ora gërditshme. Se po bëhen... Është e neveritshme. Jo, e, atë në qysh. Po, nale, nale është e gërditshme, atë në kështu. Po, mos i ndërhyj bre, lele ta përfundon se do ta kesh mundësinë me... Po, s'ka, s'ka e di çka të thonë. Po, Matush. Urdhro, Gash. Edhe në krejt këtë grumbull, ky kapiten, këto du të me dalë me thonë, po ky kapiten matematikat zgjedhore i ka harru. Ky kapiten po fol thush si i ka ky 48 deputet. Ky po flet jo në cilësinë e partisë së tretë, po në cilësinë e të parës dyfish, trefish dominante. Ky edhe mund ta thot, po nuk i nxojna besë, s'paku unë jo. Edhe ky mund ta thot, po realiteti, apo qysh ka qef, kolega që ndërprejnë këtu, fakti flet që ky i treti, Prandaj, nga rëndësia, nga rëndësia, nga rëndësia, ky mund ta maj këtë qëndrim, po qëndrim edhe jo parimor, edhe i gabim me matematik, edhe e nxjerr dekonstruktiv në relacion me krijimin e qeverisë vendit. Në qoftë se ja don hallin... Pozicion politik, po unë e kam fjalën për brendësinë edhe për bërjen e deputetëve. Brendësia është ka vlën. Brendësia mongë karika, thash. Kjo këtu është me, me, me rëndësi. Zonja Shqipe, për ty sa ka lënduar integritetin e procesit zgjedhor? Kjo situata e po, denoncimeve të brendshme brenda Lidhjes Demokratike. Në përgjithësi integriteti i zgjedhjeve. Është i cënuar.